Sot shiko kush folën e mëndkejve. Apo, shiko kush folën e mëndkejve. A një thot, ki ka dojnë televizor për arrem. Apo, njani beson kanalëve të vetët televizorit. Na e në arrem kre 3-4 vjetë. Thot shuj si jam dingu lajmët. Lajmët. Po ato lajme kush i ka shkujt, a fleta është ajo. Apo, kush i ka bo ato lajme. Sa njeri ju e ka ble gjenemin e vetë me lajmët e veta. Tungu lajme. Apo, dhe mu nëhot a i thot, shiko ki kështu e ki kështu. Ma dje njerëzit i besojnë filmave. Ma dje njerëzit ndajnë emocione me filma. Me epizodat gjata, ka 700 epizoda. Kane, kur desë njani ki kane, ki s'ka kajtë për popën e vetë, sa ka kajtë për disa atjen filma. Apo, e ka zonë cëli e meriton cëli, thot që ki vesh për sjetava, baba. Me veshtë tonë e këta të gjuhë njerës të thonë për filmin. Thot valla që kjo ju po zullum. Kitë filma ajo. Dhe kjo ka zonë se sa njeri ju mund me zbit poshtë. E pas tajt njetit, kër ja ka zonë i hadith. Thot ku e mërët ju këta? Shumë ekstrem kjo. Po ti filmeve regjisorit i besove. Ti humorit i ki besue. Ti lajmeve i ki besue të rejshme. E pas tajt e diskuton ajetin dhe hadithin. Hasha vë kella.